Fol me sa respekt po të them se çështja u gjej. Ku është? Çka ke më dhuri, çka? Ku është me po të them thuaj, më trego ku është dëmi. Çfarë dëmi më? Çdo që është në kontroll. Çfarë la thos më? Po more, çka ke? Ua sa me tërsëllën bë çerdha. Si more? Po po vinja rrugës se po më thoshin njerëzit, zjarr kosherja, kosherja zjarr, e thash se kishte rën zjarr vërtet. O zot o dhori, si nuk kuptove një herë, po të kanë komplimentuar, do të thotë që kosherja është flag, do të thonë që çdo gjë po shkon mirë. Hajde. Po të kanë komplimentuar për emisionin, more dhori. Po pse duhet të më komplimentoj mua për emisionin? Ç'më plasi mua për emisionin se më thash timi? Po ç'a thua more, ç'është ky mos respekt ndaj kosherës? Po jo me respekt kam shumë më për juve, përse shte bëni në gjëtë madhe ta shi, ha ha ha, i këtu taleni, aty vërtit ne ikni, bini prapë se që qarë bani. Dhe me thënë ti po në nënvlerësojnë punën time dhe të gjithë stafit. Po jo me punën se nënvlerësojnë, po se është në gjaj vështirë të thuash një dy gjera për të qeshur edhe të bashkë si VIP. Jo, dhori këtë sta toleroj. Ne nuk themi vetëm një dy gjera për të qeshur. Ne bëjmë humor për gjithë familje dhe në përmjet humorit ne përcjellim shumë mesazhe. Çfarë mesazhe është me çfarë? Unë ju shikoj juve, po, edhe vetëm qesh, për mesazhe nuk digja. Mirë që jam unë këtu që bëjnë nëjë mesazh për të qeshur, pa. A, pse këshu është, e varet se si percepton t'i gjërat, po në fakt ne për cilin mesazhe. Thuaj tashi që është faj skenaristve edhe e mbyllim bashkë këtu këtë muhabet. More, moj, po e umor ka patur atere, moj, jo kjo që bëjnë ju tashi, e stradën e ushtarit, e mbërnën, e më, bëjshë më mirë atere, apo tashi umor, ja thoni. Tashi. E shëf që dhe publiku është me mua. E po mirë, me jo asi ma këtu e në ndjenë. Mirë me mirë se unë se kam tamam tamam me juve, moj. Po me kë e kemë? Unë e kam me këta të paaftët që dalin në televizor. I kam mortja. Po mirë me, po kush janë këta të paaftët? Se na erdhe me shumë... Pa man me Sara ja këta që mend s'kanë edhe mend shesin. Po për kë e ke fix, më thuaj? Po jam e për këta që bëjnë si VIP-a. Për shumbull... Këta që dalin në televizor, kush? E, me këta që dalin në televizor edhe bëjnë kocit VIP asit të rëndësishëm. Po VIP nuk të bënë as të luesh flokët, as të vesh pirsingje, as të bësh tatuazhe. Po mirë. E rëndësishme është ajo çfarë për cilë. E vërtet është kjo që thua, është shumë e vërtet. Por nuk duhet ti përgjithsosh të gjithë, nuk janë të gjithë një lojë, dhore. Po si, moj, po kush po i përgjithson, me nuk po i përgjithsoj. Unë po them për ata që shikoj. E di ti Sara çfarë do me them VIP? Pa tjetër që e di, është very important person. Jo! Po si... Katër! Po më... Ullu! Se kalon klasën! E mos më fut me mik për sezonin tjetër, se nuk të marrë me kaq, po them! Shqy që më mban t'i këtu në koshere, pas kam suar dhe anglisht më kutoj. Dë gjon me këtu, lere me anglisht e në ti me, moj, qupër. Ha, qa është very important person? VIP do me than vdek shqipangopur. E, të kam mik, të dua fort, po këtës të toleroj. Po shot se të shojta, moj. Moj, hori. More, po sisë më bërë një kompliment për fustanin. Sot, Sara, je veshur, je berë si lullë këma në shaqë. Falinderit, falinderit. Dë gjokë të të shi qarë desha të të thosha. Më thuaj. E di pse themun vdek shqipangopur? Se këta të tërë vdesin për vëmendje. Ziru me njerin, qa plohu me tjetrin, zirë në një shalish, bluzën i ka ndë ikë, se mi ku me ndjafar nuk men me këta. Po mirë more, ta thash dhe njerë, nuk janë të gjithë një loj dhe ti. Po si ime, moj, po janë të tmerë shume. Po si me zjetë njeri ju për qik vëmendje, për qik likime edhe poshtë nën baba më të rëvlanë, të thash ku do veshme. E vërtet në fakt, kush është VIP këtu të ne? Kaj që anë VIP ti këtu të ne? Po ja, për shumull të gjithë, dimë të Big Brother, i këtë vit kanë zirë gati 20 VIP-a. Moj, pra të punë Big Brother i nëzori edhe vjetë 50 ca, moj. Po mua nuk më del logaria, që thonë tashi Shqipria 2 milion banor. Po unë, vetëm unë, një 2 milion këngëtar. Edhe një 500.000 janë Big Brothersa, edhe këta 500.000 të tjerët këshu influenca, aktor, më thetë të thashtetar, më ratë, po ne populli thjesht kujmë këtu. Po një sekundo, dhori, se ti... Ti ku klasifikohesh? A je VIP, hynë dhe familja e VIP-ave, apo personajë thjesht? Se ti jetë në televizion, po lere me mësu mërë me mua, unë jam rasti veçantë. Si bët, qefe, aman, o dhore, ha, si bët. Se shënë kërë rasti... U të më pare unë për këto të këtyre. Mirë, o dhore, mirë, aman. Po si me nuk jam rasti veçantë, Sara, sepse unë kam qëllime një jetën time, unë e di ku duat të vete, unë e di ku duat të dalë, edhe kjo është tjesh i rëndësishëm, jetë të bësh pe gjoja. Mirë, mos i hy kaj shtelë, të lutëm dhe mos bërtit kaj shumë, o dhore, të lutëm. Mos bërtit ti të pëmbje telefonje, ka me dridje. Allo! Qarë bëno? Ore, gjejo ndo një zjarë të vita shuaj, që më mbejti kjo me vete. Po miro, po s'ka rënë që kundi verja vejtë zjarin në njëja e të vi unë të shuaj të shi.
Po këtë se mora unë do ta përdor tash, kaq po them. Brava, shube. Po miro, ja do t'i them edhe njërë sarës edhe po ashtu organizojemi. Hik, hajt, hik, hajt, hik, hajt! Sa bërtet, ma, qa ka? Sara, do vishë të takojmë ca këtë shokun tim, do shuajmë do një zjarë njërë që do ndajzaj që ta përdoru në këta që më smëri kot, edhe pasaj, dili ka dalë koha zhëngraur, do nëzirim në tavolinë kë jashtë të pim të trenë do një gotë, unë ti dhe u shoku. O, dhurim, me gjithë që e fëpon duhet vazhë programin, më vjen kesh. Ja, por dhe të vi pa dhe. Nuk ullem këta me ne popullin e thjesht. Të lutëm se më këmërzitur sot, vazhdo. A ty mbrapa do të presë, pos të shoj ta pe vërtejti, po.